4 aksidente me 7 persona të lënduar janë regjistruar gjatë weekendit në rajonin që mbulon sektori për punë të brëndshme në Tetov. Aksidenti i parë është regjistruar të dielën brëma rreth orës 20 në rrugën rajonale Tetov-Pirok, ku kanë marrë pjesë veturë tipit Polo me targa të Tetovës, e drejtuar nga 26 vjeçari BSH nga Brodeci dhe një motociklet po ashtu me targa të Tetovës që ka drejtuar 19 vjeçari nga Reçice e Madhe. Motocikleta ka qenë me regjistrim të skaduar kurse vozit si pa leje për qarkullim. Me këtë rast, 19 vjeçari i vozitës i motocikletës ka marrë lëndime trupore, është dërguar në Spitalin Klinik të Tetovës dhe pas marrjes së ndihmës së parë është lëshuar për mjekim shtëpiak. Aksidenti tjetër është regjistruar në rrugën Kërçov-Gostivar në hyrje të Gostivarit, po ashtu të dielën rreth orës 19 kur janë aksidentuar 4 vetura dhe ato të gjitha me targa të Shkupit. Në këtë aksident 5 persona prej të cilëve 3 të gjinisë femërore dhe 2 meshkuj kanë marrë lëndime trupore dhe janë dërguar në spitalin e Gostivarit, kurse pas marrjes së ndihmës së parë janë lëshuar për mjekim shtëpiak. Pas kryerjes së hetimit janë duke u zbardhur shkaqet e këtij aksidenti, për shkak të së cilit aksident komunikacioni ishte zhvilluar ngadalë. Në ndërkohë aksidenti i radhës është regjistruar në afërsi të Zhelinës, kur vetura e tipit A3 me targa të Shkupit, e drejtuar nga 52 vjeçari DS nga Glumova, ka goditur një qenë ndacak. Nuk ka të lënduar, ndërsa dëmi është vlerësuar rreth 10.000 denar. Të shtunën brëma rreth orës 23 në rrugën regjionale Tetov-Jazhinc, veturë tipit Mercedes me targa të Tetovës, e drejtuar nga 32 vjeçari NM nga Dobroshti, ka goditur një kal i cili ka qarkulluar pa mbikëqyrje në këtë rrugë, gjithësisht në afërsi të vendkalimit kufitar në Jazhinc. Me këtë rast është lënduar 21 vjeçaria GSH nga Ferizaj, e cila me veturë tjetër është dërguar në spitalin e Tetovës dhe pas marrjes së ndihmës së parë është lëshuar për mjekim shtëpiak.